Në Bruxelles ka nisur punimet samiti dyditor i liderëve të Bashkimit Evropian. Krerët e shteteve pritet të kenë diskutime të gjata për disa çështje shumë të rëndësishme, mes të cilave është dhe vendimi final për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Sipas agjendës së sotme, pika e parë e diskutimit do të jetë çështja e Brexit, ndërsa diskutimi mbi zgjerimin e Unionit pritet të diskutohet disa orë më vonë, në kohën kur do të zhvillohet darka e punës. Por meqense tashmë u arrit një marrëveshje për Brexit mes BE-s dhe Britanisë së Madhe, çështja e diskutimit për negociatat mund të afrohet në rendin e ditës. Në orët e pasdites pritet një konferencë përbashkët për shtypje presidentit të Këshillit Evropian dhe presidentit të Komisionit Evropian. Më pas do të ketë prononcime të liderëve për qëndrimet e shteteve përkatëse.